Shqipëria shpartallon Kroacinë duke mundur 4-0 në Loroborici. Kapitenja e skuadrës shqiptare Megi Doçi, autori i golit të tretë. Urime Megi, urime dyfish për golin dhe për fitoren. Faleminderit, ishte një fitore e rëndësishme për ne, pasi na jep motiv për më tepër për punu në vazhdimsi, patjetër na jep edhe moral, sepse kishim nevojë për këtë fitore, edhe ekipi vonoi për ty në lojën e saj, por në momentin që dolëm te goli, besoj se ekipi fitoi atë dhe mori guxim për të luajtur me topin edhe si dhe shënuam në vazhdimsi, kështu që jam e lumtur për ekipin, për vajzat që morën këtë fitore. Unë ndoqa në fakt seancën servitore të djeshme një ditë për parandeshjes dhe në mbyllje të seancës pash se qëndrua gjatë me trajnerin Armir Grima dhe i premtuat se do të shënoj nesër ndaj Kroacisë, do të shënuat sot. Urime. Realisht dëshira por që nuk mungon asnjëherë, por e rëndësishme është që golat u shpërndajnë gjithë ekipin dhe gjithë morali i shoqeve është lart, kështu që nuk është e rëndësishme që vetëm unë të shënoj, por gjitha vajzat e tjera, sepse gjithë secila prej tyre ka nevojë për të shënuar gol, edhe për ta ndjekur kënaqësinë e golit, sepse kjo edhe jep adrenalinë ekipit, shoqeve, që në vazhdimsi t'japi maksimumin dhe të fitojmë çdo ndeshje që kena në vazhdimsi. Dhe shumë shpejt vjen ndeshja e dytë që do të luhet në Kroaci. Si e prisni, mendoni se do ta keni të vështirë atje? Patjetër që po, asnjë ndeshje nuk është e lehtë, sidomos për ekipin ton, pasi ne nuk kemi ekip që mund të vlerësojmë asnjë ekip tjetër, pavarësisht rezultatit të sotshëm, ne nuk mund ta vlerësojmë Kroacinë atje. Kështu që do të jetë një ndeshje e fortë, një ndeshje e rëndësishme, por do të marrim me objektivin kryesor për të marrë pikat atje. Pam në tribunën qendrore të Lorobricit dhe menaxherët huaj të cilët po e vëzhgonin Megi Doçin me imësi, duket se përsëri grepat dhe shënjestra është tek ju. Po, menaxherët kanë punën e tyre, gjithmonë janë pranishëm në ndeshje futbolli, sidomos me ekipe të tilla, kështu që për mua është e rëndësishme paraqitja në fushën e lojës dhe fitoria e ekipit. Pastaj pjesa e menaxherëve të shohin vazhdimsi. Me që jemi tek futbolli dhe tek menaxhimi, do ta mbyllim me vazhdin patjetër këtë sezon me një titull? Po patjetër, objektivi kryesor i vllaznisë është fitimi i kampionatit. Patjetër që kemi kohë sepse kemi ndeshje në vazhdimsi, po ashtu është edhe Final Four-i, që duhet shohim, por objektivi kryesor mbetet fitimi i kampionatit. Suksese me ju. Faleminderit.